Apo të merren pak më pas me. Jo, ne mund të merrem, unë do të them, unë do të them një sekond me që e kam po. M'fal. Unë do të them si vlerë shumë e ulët, por ka një gjë. Kjo është çështje ofertë, kërkesë oferte. Po patjetër, këtu ka një gjë. Nuk është shkota e shpreha që qeveria ka pleburin me qerrë. Shteti shqiptar ka refuzuar deri më sot të përdori mjetet e veta për të manaxhuar gjithë këtë problem. Dhe në këtë rast, po, ka një mënyrë se si shteti shqiptar mund t'ia marrë vlerën reale asaj. Licencën e rafinimit e ka kompania Armo, nuk e ka impianti. Po. Kështu që të gjithë këta, kush do guxon të blente atë për 5 milion? Po. Në qoftë se nuk ka siguri që do marrë licencën e përpunimit. Kjo do të thotë që pushtetarët tanë sot e kanë akoma mundësinë të na tregojnë që mendojnë për interesin publik. Ato mjafton ta ndryshojnë ligjin dhe ta bëjnë që të marrësh një licencë përpunimi sot, nesër. Do është 20 milion lekë dollar vlera. Dhe këto taksapaguesit shqiptar marrin mbrapsht një pjesë të madhe të vlerës që është bërë gjithë kë korrupsion. Domethënë, ndërkohë që janë dy, ky është bërë rafineria. Po flas për firin. Ndërkohë ballë që kanë ngelur në tako. Kush do guxonte? Kush do guxonte të blente 5 milion euro një produkt i cili është po shtosh taksën e naftës, shkon nafta 2000 lekë këtu edhe kaq sa është merr. Un po them, po është për bitum, nuk është për naftë. Kush do guxonte të investonte 5 milion euro në një sherr ku është interesi publik i qartë, është abuzuar dhe situata është ai shkon blej një gjë që ka dalë nënkant, s'ka asnjë faj blerësi këtu mes. Po nuk po them që blerësi ka faj, un po them që nuk do kishte, un nuk do guxoja, thjesht si qytetar, po, edhe po ti kisha lekët, të investoja 5 milion dollar në një vend që unë e di që ka një problem me shtetin, me opinionin publik dhe shteti do duhet më të më japë licencë për punimin. Hoxha, si shpjegohet?